Alo? Ku je? Që në kompjuter shto? Aha, kështu jam, të editu një video ku ka foljon në telefon, po s'po di me bo zonin kisho të folj telefon. Po, a? Po, kështë në tutorial në YouTube? Po, ata po janë anglisht, a përbana një shqip edhe që ma ta këshyri. Hajtë se tash pe bëj një ata qëj. Oke, falem. Hajtë, kalema, qao. Hajtë, tom, qao. Oke, tutoriali sotit qysh me bo zonin si në telefon. Këta kena me bo në Premiere Pro, nuk ka lidhje versioni Premiere Pro se qëta dy efekte që kena me qitë, besoj që janë ka gjamati. Hajde pengojna maspore qysh u kon, do më thonë kure kom ingjizu. Ala, ku je? Që në kompjuter shto? Aha, kështu jam, të editu një video ku ka foljon në telefon, po s'po di me bo zonin kisho të folj telefon. Oke, do më thonë, u konë zonin normal se e kom gjiru qëto të dyja. Maspore, për me bo zonin për mu të përsërit kur jetë të qitë efektin ta, është mirë me bo in point edhe out points qati zoni edhe ti me bo ndryshime gjatë kohës që ajo folj. Sikur për shemëll, në këtë rast mujna me bo i, që i bje in point, edhe krejt qëta logaritëm që kena mëngu kur të folj, tani që të e bojmë o, që i bjen out point, edhe dhe më thonë që kjo masane ka mu përsërit. Për mu përsërit, duni me post kliku me qëta loop playback, që i bjen kur të mërin fond, këthejet vetë në fillim, po nëse nuk mundi me që qëta loop playback qëtu, e keni të plusi, edhe e merrni qëtu dikonosht, edhe e lëshonit e veni këtu, e bani okej, edhe tash ke ju përsërit të tanë kohën, ti më nësh me qitë efekte, edhe tani nalt me ndryshu, pa të nol zone. Tash e kena me bona, kena më shku të effects, edhe me lyp dy efekte. I pari është high pass, i dyti ka më konë low pass. Okej, pelqojna qëto, dhe më thonë se krejt qëta kena me bo me qëtë efekt, edhe by default e ka 1495 Hz, dhe më thonë e ka bo qështo. Kështu jam të editu një video ku ka foljon në telefon për spotime. Është këgja mirë, mjaft mirë. YouTuber atje që e këm po e bojnë prej 400 deri në 700 qëtu cut off, amo one që mu përshtat ke edhe që më bëlqeke ke me lon dikon 900 Hz. 900 Hz edhe tash mujna me ngu ka zonë pak ma shumë. Aha, kështu jam të editu një video ku ka foljon në telefon për spotime po zonë kishtu. Do me thonë, numri sa ma i vogël këtu ka zonë ma shumë. Nëse e bojna 200 Hz, ka zonë normal, goti se normal. Kështu jam të editu një video. Nëse e bojna për shembull 2000, ka zonë shumë pak. Pe kuptoni se sa hertz na ja bojna cut. Okej, tash pelojna qëta 900. Edhe shkojmë prap të effects edhe i lypëm low pass. Low pass ka njerë përdurët edhe me bo se kur zoni është nën ujë. Ja kaltë edhe ta në edhe tash pe bojna low pass qëto. E këtë low pass edhe këta by default e keni 1495 Hz me ja bo cut. Na ja bojna tikon 2000 Hz. One në këtë rast, se te ju mënët me ndryshu se kjo është ma shumë edhe me preferencat njerit varet se që i pëlqen. Do me thonë nuk i ki paqore me po qysh t'i bajonet qëtu, po i kombinën edhe e she veshjët se sa po t'pëlqen. Edhe hajde tash pengojna që kjo është finalja. Kështu jam të editu një video ku ka foljon në telefon po s'po di me bo zonin. Super, qëka i ka bo kjo low pass, hajde ngojna pa low pass edhe me low pass. Pa low pass. Kështu jam të editu një video ku ka foljon në telefon po s'po di me bo zonin kisho të fol telefon. Me low pass. Kështu jam të editu një video ku ka foljon në telefon po s'po di me bo zonin. Do me thonë zonin e ull pak që mu duk që është largë, së kërën këtë rast që kon kamera atje dhe ti nuk më nësh me një qyshe një jone. Po e një pak me zot ullt, tani ja kom shtu edhe captions ose subtitles që me u lexu ma mirë se çka jem të thonë. Që ka që është për me bosin telefon. Po tash për shembull të ki edhe pjesë tjera, si kërën në këtë rast, që sojna me i qitë, do me thonë low pass, high pass, edhe që sojna. Kjo vlen edhe për herav tjera, për mos me u lidh me bosi cilën copy paste, mund është një herë që të klip, që ke bo efekte ndryshimin ta, me bo copy, edhe del të këtë dyja këto, i selektën edhe i ban paste attributes. Ku të qatë paste attributes, ti qatë efektet që kjo u t'i bo paste. Në këtë rast i kena high pass edhe low pass, që janë si efekte, po këto mundën me konë full me efekte. Edhe veç e banim font OK, edhe këto dyja bon automatikisht me efekte. Dhe më thonë qka që letë është me bo me uduk sikur në telefon. Për me bo zoni me uduk sikur nër uj, më nësh vështë i fshi qëtë high passin. Low passit pjanoli efektin edhe pengojna njëherë që shkjallë njëherë. Kështu jam të edituni. Tash për me bo qëta për më uduk sikur është nër uj, më nësh me shku nër 1000 Hz, tikon për shembull 700 Hz. Edhe tash ke duke sikur është nër uj. Kështu jam të edituni video që me foljon në telefon të s'pëdi. Ki ke një quick tip ose një tip i shpejt, po mënët më të vyt nëjherë. Qka që ko video, dhe më thonë, nëse t'ka pëlqy, po në like videon. Nëse janë të pëlqy shumë që të tutoriala, po në subscribe, pa shkoju channelit, edhe na shim në video në arshme. Peace out.